Zoti Minxhozi, ju përshëndes. Si ju duket ky vendim I Kurtit për mbylljen e një televizioni? Ose duket të gjithë qeverisjet që rrëshqasin drejt autoritarizmit e kanë si një tipar të përbashkët, përbashkus, si një emrus përbashkët pra edhe qëndrimin represiv ndaj medias. Të mbyllësh një media sepse ka një adresë në një shtet ku nga ku ty si vend të vinë nuk di se sa miliona euro importe të gjitha llojeve, volume tregtare shumë të konsiderueshme. Ndërkohë që raftet e dyqaneve në Prishtinë janë mbushur me mallra serbe, ku këto dy vende për te kontradiktave që kanë pasur kanë mundur të zhvillojnë një lloj marrëdhënie të ndërsjellë të paktën tregtare ose edhe në fusha të tjera. Pra të mbyllësh një media me këtë lloj preteksti është realisht e rëndë, sepse mediat së pari nuk mbyllen, mediat mund të gjobiten, mund të ketë masa ndaj stafeve të tyre në qofë se ata mbrojnë ose propagandojnë ose përhapin ide false ose që bien në kundërshtim me kuadrin ligjor vendas. Unë kujtoj në këto kohë, për shumë, kemi një rast të përbotëshëm që është ai Fox News në Shtetet Bashkuara, ju e keni prezent, besoj edhe si gazetare, që aty për shkak të falsiteteve që u proklamuan nga kjo media dhe që u mbrojtën në lidhje kryesisht me zgjedhjet e 2020-s, kjo media mori një job mjaft të madhe, mbi 700 milion dollar, por askujt nuk I shkon ndërmend që të shkoj dhe të mbyll një media. Si një gazetar me një lloj stazhi tashmë u bën 3 dekada, un kujtoj realisht kur më ftuat që të flasim për këtë ngjarje, mua më kujtohet një ngjarje e rëndë e ngjashme kur shteti I Zotit Berisha në vitet 90 erdhi dhe dogji median më të madhe në Shqipëri. Këtu nuk kemi djegje, këtu kemi mbyllje. Rezultati është I njëjtë. Ana formale është më e rëndë në rastin e kohës tonë, po gjithsesi mua më duket krejtësisht e papranueshme që në Evropën e sotme të mbyllen media për disa detaje që realisht duket sikur luajnë me sensin patriotik të njerëzve, por në fakt kanë brenda hilenë vjetër të shtetit që I kundërvihet mediave kritike. Apo shohim ne një anë tjetër të Zotit Kurti, atë të një lideri autoritar, dhe përse I duhet Zotit Kurtit një luftë e tillë me median në këto momente? Zotit Kurti ka ndërmarrë një kurs vetizolues mjaft çuditshëm. Ka filluar, I ka hyrë një trajektori e cila realisht mua më duket irracionale, më duket si thash vetizoluese, më duket mazokiste deri diku. Unë nuk e di se çfarë mund të fitojë një shtet kur godet një media në mënyrë të tillë, kur ul qepenat e një redaksie, sepse unë di një aksion të vjetër, sa edhe vetë profesioni I gazetarit, që në përballjen e shtetit me median, thuajse në 100% të rasteve ajo që fiton është media. Pra unë, duke I bërë llogarit edhe nga perspektiva e Zotit Kurti, realisht nuk arrit dot të kuptoj se çfarë përfitimi merr ai duke goditur në mënyrë kaq të hapur një media ngjarje e cila, ju kujtoj, do të përfshihet këtë tutje në të gjitha raportet për respektimin e drejtave dhe për lirinë në Kosovë, në të gjitha dokumentat që do të prodhohen në lidhje me cilësinë e demokracisë kosovare, të shtetit të saj, dhe që, siç dihet, fillojnë në Washington dhe mbarojnë në të gjitha kryeqytetet evropiane. Pra, unë nuk arri do të ta kuptoj, edhe duke u munduar ta vendos veten në rrobat e Zotit Kurti, se cila është llogaria e tij ose taktika e tij në këtë kundërvënie absurde me median. Kjo është diçka e cila i shkon të tjerëve lider në Ballkan dhe jo një personaliteti politik I cili në jetën e tij ka vuajtur shumë, sepse realisht është përballur me Serbinë dikur edhe si një djalë I ri, ka bërë betejat e tij politike më vonë. Ka fituar duke ardhur nga jashtë sistemit dhe që përpasoi duhet të ishte edhe më I ndjeshëm se sa burokratët e politikës në lidhje me atë set të drejtash dhe lirish që duhet gëzoj një shoqëri e re si ajo kosovare. Pra është një veprim I cili për mua nuk nxjerr askund dhe që nuk
është nga ato veprime që quhen lose-lose, pra është humbje në çdo an. Zoti Kurti ka vendosur të përballet me një kundërshtar të gabuar që është media, pasi dihet që media në çdo cep të botës demokratike gëzon një mbështetje e cila do të mund t'i kthehej atij në kosto politike në të ardhmen në raport me edhe me partnerin ndërkombëtar. Do të ketë një kosto politike me vendimin që mori, por a nuk është ky një ndoshta një presion që Kurti bën mediave të tjera në Kosovë që nëse kanë një politikë editoriale pak më opozitare do të kenë të njëjtin fat si Klan Kosova? Unë nuk besoj se me këtë lloj mënyre dhe këtë lloj taktike ai do të mund t'i intimidoj, t'i qetësoj, t'i blej apo t'i edhe t'i trëmbë mediat kosovare. Kam përshtypjen se mediat edhe në Kosovë tashmë kanë arritur një standard pjekurie dhe profesionalizmi i cili nuk i nënshtrohet politikave represive të qeverisë apo të linjës zyrtare. Kam përshtypjen se është një veprim siç thashë vetë dëmtues, është një veprim pa të ardhmë dhe është një veprim i cili nuk ka për të pasur impakt të dukshëm mbi pjesën tjetër të medias. Linjat editoriale janë piketat përcaktuara qartë nga mediat dhe shumë vështirë që ato ndryshojnë gjatë rrugës. Unë nuk besoj që ky lloj intimidimi do të prek disi politikat editoriale të mediave të mbetura në Prishtinë. Kam përshtypjen se siç u thash, është një veprim pa asnjë lloj perspektive dhe asnjë lloj parimi. Është ky një standard i dyfish që ndjek zoti Kurti, pasi pak më sipër ju theksuat që Kosova raftet ushqimore në Kosovë janë të mbushura me produkte nga Serbia, nga ana tjetër vet eksponent të partisë së Kurtit kanë dalë përgjime të cilët kanë patur komunikime të rregullta me eksponent serb, nga ana tjetër është edhe ambasadori që i cili merr para nga një kompani private serbe dhe nga ana tjetër merr një vendim për të mbyllur një televizion vetëm për faktin se kanë adresa në Serbi. A është ky një standard i dyfisht? Ky do të ishte standard i dyfisht edhe sikur ju edhe unë bashkë ne të dy pra, të mos mblidhnim gjithë këto precedent, gjithë këto, mos bënim gjithë këto krahasime, mos jepim gjithë këto shembuj dhe prova konkrete, por sikur ta trajtonin problemin thjesht dhe vetëm duke e hequr dhe emrin Klan Kosova, duke e parë pra si një raport parimor mes shtetit dhe medias. Unë do të thoja që edhe i parë kështu pra, pa këto detaje që dhe ato natyrisht kanë rëndësinë tyre, veprimi është thellësisht i gabuar, është thellësisht jo produktiv dhe është një veprim represiv i kotë, që ti të kapesh se ku e ka adresën biznesi që ka në pronësi median X apo Y, do të thotë të futesh në disa lloj detajesh, cilat janë veçse tendencioze dhe as pak parimore. Në qoftë se ti ke diçka me politikën e një medie, si shtet je i detyruar ti përmbahesh pozicionit tënd, ta durosh edhe kriticizmin, sado i ashpër qoftë, dhe të godasësh dhe të ankosh atë pjesë të raportimit ose të politikës editoriale të kësaj medie, e cila, siç e thash edhe në kryet herës, bie ndesh me ligjet fuqi dhe kalon ato vijat kuqe të cilat duhet të rregulloj një shtet ligjor. Ndërkohë që ne këtu po flasim për adresa biznesesh, për emërtesa rrugësh etj. Pra është një histori jashtëzakonisht banale. Është një histori e cila nuk qëndron në këmbë dhe që siç ju thash dhe më parë, vetëm sa do të forcoj dyshimet rreth karakterit dhe natyrës vërtet të qeverisë së zotit Kurti dhe nuk do t'i ofroj asgjë pozitiv. Dhe unë doja të pyesja pikërisht për këtë, që vendimet e fundit që ka marrë zoti Kurti kanë provokuar një reagim shumë të ashpër të ndërkombëtarëve. Flasim këtu për mënyrën se si zgjodhi ta menaxhonte krizën në veri të Kosovës, reagim për të mbyllur televizionin Klan Kosova, gjithashtu ka sjell reagimin e ndërkombëtarëve të Bashkimit Evropian të vendeve të Kuindit, reagim jo të butë, pra një reagim të ashpër kundër zotit Kurti. Mos ka zoti Kurti një destinacion final të vendosur nga vet ai se ku do të shkoj me këtë sjellje që ai po bën, pasi duket se edhe vet qytetarët e Kosovës po i kthehen kundër. Natyrisht që ai po shpalos një panoramë sjelljesh dhe qëndrimesh, të cilat plotësojnë njëra tjetrën, nuk janë të ndara, nuk sjellja e Kurtit është gjithçka përveç se inkoherente. Ai është koherent në qëndrimin e tij në disa aspekte destruktiv,
në qëndrimin e tij tashpër nuk mund ta quash nacionalist sepse për mua ai po drejton interesin e vendit të tij. Po një qëndrim kokfort, një qëndrim një politikani abraziv i cili nuk korrigjon kurrë qëndrimet e veta, një politikan kryeneç, një politikan i cili nuk ka fare tendencë të jetë sadopak elastik dhe reflektiv në ato që bën dhe në trajektorin e tij politike. Dhe i tilla i po tregohet edhe në rastin e Klan Kosovës. Është shumë koherent sjelljet e tij. Është një politikan, një lider politik kokfort i cili te kjo kokfortësi e tij politike ka bazuar sukseset e deri sotme. Ai duket se i beson në mënyrë të verbërt intransigjencës së tij, i beson në mënyrë të verbërt linjës së tij të ashpër dhe strategjisë plumbi del me plumb. Por në një shtet si shteti i Kosovës, i cili më kujtoj është një shtet në asterix, është një shtet në formim sipër, është një shtet që ka nevojë për miq, që ka nevojë për njohje ndërkombëtare, që ka nevojë të krijojë marrëdhënie normale me fqinjet përfshirë dhe serbinë, që ka nevojë të zgjidh statusin e pakicave, që ka nevojë për atë ketë institucione që aplikojnë ligjin dhe jo që mbyllin media. Pra në një shtet të tillë, një lider politik kaq i cili ndjen një linjë politike kaq radikale, realisht unë nuk shoh se si ai mund të mbrojë më së miri interesat e qytetarëve për çka ai është zgjedhur në post. Albin Kurti po tregon një intransigjencë e cila e ka lënë atë jo vetëm të vetmuar në raport me Perëndimin, që është për mua një gabim fatal, jo vetëm i ka krijuar një urë ndarëse dhe ka krijuar një klim shumë acide në jetën politike kosovare, duke e futur në raporte antagoniste me gjithë opozitën, por po e armiqëson, siç ju thatë më drejtë, edhe me vetë shoqërinë kosovare, cila po sheh se po shkon drejt një vetizolimi që është në fakt një sjellje absurde në kushtet kur Kosova duhet të ndërtojë alianca dhe të mbaj raporte me miq dhe jo të vetizolohet prej tyre dhe të ndërtojë një mur rreth vetes. Mua më duket një politik dritshkurtër e një politikani që ka një vetbesim shumë më të madh se sa do të duhet të kishte. Mund të provokojë gjithë sjellja e tij dhe vendimarrjet e tij trazira civile në Kosovë, dua të them, reagim të qytetarëve të Kosovës që mund sjellin më pas edhe zgjedhjet parakoshme, mund të ketë një situatë të tillë. Kjo është e vështirë të thuhet, sa për zgjedhjet, Kosova ka provuar se mund të shkojnë zgjedhjet parakoshme pa nevojë protestash fare, pra e ka dhënë këtë shembull, nuk është si Shqipëria ku partitë politike kërkojnë ta konsumojnë mandatin e tyre me çdo kusht, qoftë duke vrarë njerëz deri ditën e fundit. Kosova është treguar më elastike në përgjithësi. Nëse ky do të jetë rasti në këtë moment ose në të ardhmen e afërt, unë nuk di ta them, por ajo që është e sigurt është që Kosova po akumulohet një pakënaqësi popullore e dukshme. Dhe ajo që më shqetëson më tepër, duke e parë edhe nga larg në Tirana, është një ndarje e thellë që po ndodh për shkak të radikalizmit të një pjese politike, së cila në këtë rast i bie që të jetë pjesa qeverisë. Politika e Albin Kurtit nuk po i bashkon kosovarët përballë Serbisë në një moment shumë delikat, por po i ndan ata në të mirë dhe në të këqij, në mediat mia dhe në mediat të armikut. Pra, kjo lloj sjellje për mua është irracionale në funksion të paqes sociale që duhet të ketë Kosova sot. Dhe po sjell një ndasi shumë të rrezikshme, e cila edhe në mos provokon zgjedhjet të përgjithshme, po provokon një dëm të brendshëm të heshtur sot për sot në Kosovë, i cili mund të ketë pasojë shumë të rënda në të ardhmen. Zoti Minxhozi, edhe një pyetje të fundit, duke qenë se jeni një njohës i mirë i ambientit mediatik në Shqipëri dhe në Kosovë. Sot ajo që më bëri përshtypje është solidarizimi i gazetarëve të tjerë që mbështeten në kolektet e tyre të Klan Kosovës për atë se çfarë ndodhin për mbylljen e vendit punës. A ka një diferencë midis shoqërisë së Kosovës dhe shoqërisë në Shqipëri, flas gjithmonë për ambientin mediatik, a e shohim ne në Shqipëri këtë solidarizim? Nuk kemi bindur se e njoh ambientin mediatik kosovar, po aq mirë sa të shqiptar. Megjithatë mund të them që protestat e gazetarëve për mbylljen e Klan Kosovës më duken gjë e durë për të bërë. Më duket një gest me përgjegjësi qytetare, përgjegjësi profesionale, një gest i fortë dhe që jep një mesazh jo vetëm për Kosovën, por jep një mesazh edhe për Shqipërinë, ku liria e shtypit është një nga pasuritë më të mëdha që ka
një shoqëri demokratike, përkatësisht edhe shoqërit tona në Shqipëri dhe në Kosovë, e cila duhet të ruetur nga dhuna dhe prepotenca e shtetit dhe në përgjithësi e politikës, por edhe faktorëve tjerë, dhe që përbën, si të thuash, një nga parametrat bazë mbi të cilat gjykohet se sa një shtet aplikon një demokraci liberale, apo se sa ai po rrëshqet në krahun tjetër drejt autoritarizmit. Sot e Minxhozi, të falenderoj për bisedën.